Mirë mrama, mirë mrama. Radio ndëgjues të nderuar. Në studio sonte kemi anëtarin e grupit Revival nga Gjakova, dhe më thonë pra, në studio kemi Champe. Ndërsa True Colors ka pasur mundësi më ardhë sepse ka met për vjesht në shkollë, edhe do sot me jap një provim. Nejse, kthehemi në temë. Champe, si e kaloni kohën e lirë, çfarë makine vozitni, çfarë jeni në horoskop, edhe pse s'kemi ndëgjuar ende nga Revivals një këngë për vasha? Këto pytje janë për vipa. Unë s'u di, po një me tripa. Me gjuhin ta larë këfte heroin heroin Për mua muzika hap adrenalina. Në vita till kom qef me kill një fill. A di që ki mu këfill kur ta fill. Para përgatitje për me fill. Para se me ngu dush me pshtill. Para se mja nis me tu sill. Para për Gjithçka nis me tu bo paranoj. Pi para lajmëroj që fi po mos t'haroj. Kini kujdes mos i hini fillit ton. Zakonisht gjithçka merr një kuptim tjetër. Që tu ku jetoj unë kanë qef nalt mi po veç vetën. Shumë që hec pa, ti lëshojnë rrjeta. Tu s'ki drejta, me një herë ti shprozin gjepa. Jom qaj që e gjon gjef, me gjon të gjep. Se vi që jom qampe, plus ki qa bën qytet. Jom qaj që e gjon gjef, me gjon të gjep. Se vi që jom qampe, plus ki bën qytet. Hipën taksi, me një euro si lesh vet. Muhabet bën taksisti, qysh i ki qpisti. Hiq mos e vet se s'po m'le me fol gipsi. Më ka kap qaq keq se shumë slow mu ka bo tripi. 2010 viti, po na jem në të dhejta. Që sugjeroj këtë teqve se ky ven o vën për ta. Njerëzit vdesin si pasim pasojna mesin. Me në mesin e njerëzve që presin të vdesin. Heshtin për njerëzve që t'keshin e marrim kesin. E pecin me njerëzit që pecin. Që gecin mos ecin, ja nisin shesin. Po shesin janë greke veshin, vosin kur se kishin kishin. Edhe unë e për dunja, për du me kum bashën ta. Tripin ti nuk po ta nja, qaj që e pasoma. Edhe unë e për dunja, për du me kum bashën ta. Tripin ti nuk po ta nja, qaj që e pasoma. Nuk po nina mirë, do me thonë gjuhint me dhes. Nuk po nina mirë, edhe pse gjuhinti është i dhes. Nuk po nina mirë se du me nu shumë po një thell. Si pisho sene që nuk janë të hec. Nuk po nina mirë, do me thonë gjuhint me dhes. Nuk po nina mirë, edhe pse gjuhinti.